E ndërsa lëvizja e kalimtarve në qytet po arrin pikun me sezonin, vijat e bardha për kalimin e këmbësorve janë ende problem në Durrës. Kjo shenjë e sinjalistikës horizontale rrugore që detyron si drejtuesit e mjeteve të ulin shpejtësinë për të kaluar këmbësorët dhe kalimtarët që të tregojnë kujdes, është vende e padukshme, nga një distancë e vogël. E ndërse qytetarët i njohin vendet ku ka vija të bardha, pavarësisht se ato nuk duket, ku shetësën për herë të parë në qytet, duhet t'i kërkoj ato. Sinjalistika e vetme që të vijë në ndihmë, në këtë rast është tabela, që të orienton se këtu është vetë kalimi për këmbësorët, por vijat e bardha duhet t'i marrësh me mend. Në pjesën më të madhe të kryqëzimeve të Durrësit, aty ku kjo sinjalistik është e domosdoshme për shkak të pingarkesës së trafikut, ato duket se mungojnë ose janë pak të dukshme. Ndërsa përsa i përket vijave të bardha në rrugët dytësore, ato nuk ekzistojnë fare. Të vetmet rrugë në qytetin bregdetar, ku sinjalistika për këmbësorët është e dukshme dhe për drejtuesit e mjeteve, janë rrugët pranë qendrës së qytetit. Pa kohë më parë, policia rrugore ndërmori aksione për gjobitjen e qytetarëve sepse nuk respektonin vijat e bardha. Por, kur kërkohet respektimi vijave të bardha nga këmbësorët apo drejtuesit e mjeteve, së pari dikush duhet të kujtohet për të lyer vijat e bardha sa herë ato prishen.